Bankat janë kthyer në pren kryesore të grabitësve. Rasti i kësaj të hënë ku muret e një banke në zemër të Tiranës u shembën nuk është një ngjarje shkëputur, por është i vetmi rast ku nuk janë përdorur armë. Grabitja më spektakolare ishte ajo e 30 qershorit në pistën e avionëve në Rinas, ku tre persona të armatosur morën 1 milion euro. Të maskuar dhe në nënkërcënimin e armëve, autorët grabitën paratë një banke të nivelit të dytë duke humbur më pas çdo lloj gjurmë. Nuk ishte hera e parë që makinat e transportit parave të bankave apo institucioneve të tjera bëheshin objekti grabitjeve me armë. Në 27 pril 2015, një automjeti një kompanije të sigurisë fizike që po transporton të parat të disa bizneseve private të një qendrë të u grabit në rrugën dytësore për gjatë autostradës tira ndurës. Tre personat maskuar në e armëve morën parat që arinin shumë në shumën e 2 milion lekve. Automjeti autorëve u gjeti diegur 4 kilometra larkë vendit njarjes. Më 13 tremdhjet shkur 2015, një filial banke në stacionin e trenit u grabit nga disa personat armatosur në kërcenimin e armëve dhe duke qëluar në ajer ata morën dy thasme me para. Rëth 2.8 milion euro dyshohet se u vodhe në këtë rast. 30 torë 2015, 4 personat armatosur me uniforma policie grabitën një automjet të blinduar që i përkiste një kompanije private të sigurimit fizik dhe që po transporton të parate një banket të nivelit të dytë. Grabitja ndodhi në rrugën Tiran Rinas në kryzimin e Laknasit, kur parat po dërgojshin drejta aeroportit, dyshohet se autorët morën 3.8 milion euro. Sulme ndaj bankave ka ndodhur edhe në rethe, kur rastimi fundit ishte në vlorë, ku autorët morën 50.000 euro. Gjithashtu në durës, në qendër të qytetit, u vodën disa mira euro, vetëm në këtë rast policia arriti të zbard njarjen dhe të arestoja autorët.